Serbia ka shpenzuar të gjitha përpjekjet e saj për të luftuar kundër rezolutës për Srebrenicën, për të cilën do të vendoset në Kombet e Bashkuara. Argumenti i qeverisë është se kjo rezolutë e paraqet popullin serb si genocidal. Historiani dhe ish diplomati serb Milan Protić, duke folur për këtë temë, ka theksuar se qeveria në Serbi, gjerësisht presidenti Aleksandar Vučić, është ai që e paraqet popullin serb si genocidal dhe ja kalon fajin e vet individual të gjithë kombit. Duke ju referuar deklaratës së presidentit Serbis para dënimit së Ratko Mladić për krime në Srebrenicë, se populli serb po përballet me një situatë vështirë, Protić ka theksuar se në atë deklaratë shihet se Vučić është ai që e përfaqëson popullin serb si genocidal, sepse kjo ka të bëjë me përgjegjësinë individuale të një njeriu që u sollë para një gjykate për shkak të asaj që ai ka bërë. Vučić nuk ka thënë se ai mendon se Mladić është fajtor apo nuk është fajtor, por përgjegjësinë ia bart popullit serb, duke thënë se nëse ai dënohet, do të dënohet i gjithë populli serb, ka deklaruar Protić. Ai gjithashtu ka shpjeguar se argumentimi i Serbisë se janë viktima, sepse sipas presidentit serb, të gjithë po komplotojnë kundër saj, për Vučićin nomenklaturën dhe politikën serbe, individet që kanë kryer krime janë më të rëndësishëm se interesat e popullit. Prandaj dhe sot e kësaj ditet përdoret retorika që bën përgjegjës të gjithë kombin dhe shtetin, për të mbrojtur ata që janë fajtor dhe përgjegjës, ka theksuar Protić. A gjithashtu ka shpjeguar se politikës që po kryet në Beograd dhe Banja Luka i mungon konsistenca dhe logika, dhe se qëndrimi ndaj krimit në Srebrenicë është relativizuar në atë masë sa që konsiderohet e arsyeshme që ajo masakër e tmerrshme, të cilën gjykata e cilësoi si gjenocid, në çdo mënyrë duhet të justifikohet për ta shfaqur Serbinë para publikut ndërkombëtar si një vend që ka pozicionin e tij mbrojtës. Protić ka vlerësuar gjithashtu se më e keqe nga të gjitha është politika shtetërore ndaj rezolutës për Srebrenicën, duke thënë se në vend që Serbia të mbështesë rezolutën dhe kështu të tregojë qëndrimin e saj ndaj asaj që ndodhi atje, shteti po ndjek një politikë aktive për të minimizuar faktin e tmerrshëm për atë që u bën në Srebrenicë. Po kërkohen të gjitha mënyra për të zbutur rezolutën, për ta relativizuar atë, ka potencuar ish ambasadori serb. Duke komentuar njoftimin se në rast se rezoluta miratohet, Serbia do të kërkojë të bëhet antare jo e përhershme e Këshillit të Sigurimit dhe më pas do të propozojë rezoluta të tjera për gjenocid në vendet e tjera, Protić u shpreh se ato rezoluta nuk do të kalojnë për disa arsye. Përkatësisht, Konveta për gjenocidin është miratuar vetëm në vitin 48 dhe nuk mund të zbatohet në mënyrë retroaktive për krimet e kryera më herët, edhe pse ato mund të kenë peshën e gjenocidit. Kjo nuk do të thotë se ata nuk e kanë atë peshë, po nuk mund të kualifikojnë gjenocid. Holokaust do të thotë tokë djegur, nuk mund të cilësohet si gjenocid në kuptimin juridik, shpjegoi historiani. Duke krahasuar ndjenjën e fajit që gjermanët kanë ende sot për shkak të gjenocidit të kryer nga Gjermania naziste dhe atij të kryer në Srebrenicë, Protić vren se ndryshimi i rëndësishëm është se Srebrenica nuk ishte një projekt shtetëror dhe politik shtetërore, por një krim i një grupi njerëzish që morën përsipër të vendosin për jetën dhe vdekjen e disa mijëra njerëzve. Prandaj është shumë më e lehtë për ne të tregojmë të vërtetën për këtë para gjithë botës, sepse ne nuk mund të mbajmë përgjegjësi. Askush prej nesh nuk e dinte ç'do të ndodhte atko, shpjegoi Protić. Ai mendon gjithashtu se shteti serb është dashur të mbajë të njëjtin qëndrim ndaj hyrjes së Kosovës në Këshillin e Evropës dhe të ishte sponsor i këtij fakti, në vend që të sillej në mënyrë të papjekur. Perëndimort mendojnë se Serbia nuk është aq e zgjuar për të zgjidhur rrugën e saj të drejtë, sepse po të ishte e zgjuar do të bënte lëvizje që nuk janë në dëm të saj. Kështu që ata arrin qëllimin e tyre, pa patur nevojë të ofrojnë asgjë në këmbim. Nëse pranimi i Kosovës në OKB do të identifikohej me pranimin e Serbisë në Bashkimin Evropian, atëherë gjërat do të dukeshin ndryshe dhe pak më serioze. Dhe atëherë, sipas mendimit tim, ato negociata do të kishin një farë rëndësie për të ardhmen e Serbisë, si dhe për të ardhmen e Kosovës, ka potencuar ish diplomati serb Milan Protić. Nëse ndiqe për vetëm pak minuta konferencën për shtypë që kreu i partisë Lirisë Ilirmeta kishte këtë të mërkur, vire lehtësisht një shtimi akuzave dhe epitetëve ndaj kreu të SPA Altin Dumani. Ish prezidenti u përpoq të tregojë se mes tij dhe kreut të prokurorisë së posaçme, çështja është kthyer në personale. Përmetën Dumani po përpiqet të asgjësojë pluralizmin politik në Shqipëri, se ai u mbush me zhdetime drejtë në fyrje. Zëdhënës politike partisë Rilindje, Palaco, Ignorant, Rëllak dhe të tjerë janë të shumtë ata që tani pyesin pse ky shpërthim i Ilirmetës. Ish prezidenti është duke u hetuar nga SPAK për çështjen e njohur si Çesdia. Për gjithën ata që
e kanë harruar djaq të kompania në pronësit biznesmenit Kastrioti Ismaili që në vitin 2009 mori një kontrat për mbledhjen e borxheve të CES, me të akuzohet se ndikoi në lidhjen e marrëveshjes SMS ti dhe Ismailit ka pasur dhe shkëmbime parash. Ismaili u arrestua në 2015 dhe në 2017 u dënua me 11 vjet burg, por u lirua në korrik të vitit kaluar pasi u llogaritë edhe kohë para burgimit. Për Ilirmetën çështja u rihap në 2019 dhe deri tani ai ka mohuar gjithë akuzat, me të thënë se Dumani ka kontaktuar në qëllim me Kastrioti Ismailin, me qëllim kthimin e tij në bashkëpunëtor drejtësisë. SPAK është duke hetuar dhe bashkëshorten e Metës Monika Kryemadhi për disa pagesa lobimi në SBA. Në disa takime informale që Domani ka pasur me gazetarët, është shprehur se çështja ndaj Metës dhe Kryemadhit janë drejt përfundimit të hetimit. Këtë zell Domanit për të hetuar Ilir Meta nuk është tek dosjet që prekin në Tiranën apo Veliën. Kështeli i lartë i prokurorisë ishte institucioni i parë që doli në mbrojtje të Domanit, pasi edhe ambasadat kryesore në vend. Por ndërsa qendrimi ndërkombëtar vendet dekretave të Metës ishte i kuptueshëm, ajo që nuk priti ishte mënyra se si e komentoi këtë bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi. Në një koment në rrjetet sociale e foli për protagonizmin në bosht opozitës. Shfokusimi nga incineratorët që un kam kallëzuar me përgjegjësinë e firmës time dhe protagonizmi në bosht janë sot shërbimi më i mirë që mund të bësh i Tiranës. Rion Veliaj dhe bandës tyre. Denoncimi me fakte, prova dhe firmë, konkrete kundër bandës së qeverisë dhe bashkisë. Këto janë tema kryesore që mendoj se duhet të udhëheqin aksionet opozitare.